atë të rritën në tokë zona, kështu që patate t'i kena të sigur, ta. Sa i përket domate me një sprej i skuq i ban shnosha. Cute. Po të mirë. Unë e tashtu me qështë. Ku jam, ajna? Eli po është qaj djeli, a unë jam që kujrë më lakëti. A, vishë pak, unë jam i kalëtërti, a po kushtë shë ka pasu këja emrin? Tinky Winky. Tinky Winky. Tinky Winky. Shka fort. Dipsy. Po. E vlera është poja. I shkan. Po. Po që dhe bajkash. Së ku me e vogla po në duket. Aulan, ta kam dërgu një material që sa po më njoftoj bujari. Pas ka ndodhur një sulm ndaj gazetarëve të portalit Lajmi Net. Që do ta kemi pas pak, po çka mendoni ju për sulmin e gazetarëve? Në format të tilla. Është e tmerrshme dhunën kur kush nuk e don edhe sidomos ndaj gazetarëve, po kjo kishte ndodhur sepse si jam zgjuar kom pa. Vajzat i kishin në gjithu atë gru në fakt, gru i shkon, në qift i shkon në fakt, të e sulmu një taksist, vetëm se kanë zonë rrugën, pak sekonda. Okay. Edhe kanë gjiru, kur kanë gjiru, i në kjo edhe i kanë sulmu. Që mbahen peng. Dhe me thonë, nuk, kush e jep të drejtën dikuj që ta majnë peng një person, që të mos e lë me lëbis. E ka zonë pak a shumë rastën, kjo Zojan. Lita Berisha dhe Fjolla Hyseni janë sulmuar brutalisht nga një grua dhe një burrë në rrugën së Mbrëm dje, pra pas dite në Prishtinë. Qifti rra taksistin pa arsye, më pas sulmojnë rënd gazetarët e portalit Lajmi.net. Pamjet janë të pa precedenta. Do mundohemi që pas pak edhe pamjet ti tregojmë, ndërkohë sulmet të gazetarëve janë ata të cilët ndoshta po vazhdojnë çdo herë, po është shumë e turpshme kur ndodh nga njerëz qytetar të vendit. E pse ka ndodhur kjo? Kur të i pyet diçka? Jo, vetëm e tregova pak. Se nuk e kom pa. E tregova pak a shumë rastin që çifte taksisti përballë i ka rënë me prit 5 sekonda, diçka ka nxënë kështu rrugën, edhe kjo u kthye ka sulmu taksistin. Vajzat e kanë xhiru, i u kthye ka sulmu edhe këto vajzat këto po. Unë mendoj që këto xhirimet na kanë kështu. Sepse njerëzit edhe kujdesen pak më shumë ndaj reagimeve tyre. Mirë, po jemi të paqë nuk ka të ndalun edhe sulmi ka ndodhur ndaj gazetarëve. Kështu që besoj inshallah e marrim dënimin e merituar sepse nuk do të as më ndodh, e sidomos ndaj femrave gazetare. Hajde që sepse ti shkon në mashkull, s'besoj që kish ndodh. Wow. E të mërshme. Gazetori jam zgabu më prej. Cërri lire. Cërri lire. Nale ki telefon. Hishe ki telefon të ta prej. Po ta ka fotografu. Po s'ki drejt për bacin të jam. Da është me papir. Po vëm të thej, ti me orë të me në gjizume. A që të qëto? Që të në shtatë zonë? Në kam, në fa kam i te. Shta shure vetë në shtatë bëjnë në ty. Po, po, dhe ja. Dhe të mi bo, po të dhe kam e këshirë, ku shenë të pilloj me të merë. Ku shenë ka angazhu këtë farë prostitutka? Prostitutka të kiqe. Ja, ja, po. Që shpa fotografi? Po të kam fotografi? A je normal, që e përbol? Qo, së, së, dhe i përkan, më pas i ndo që duke i marë peng dhe duke i lejuar, duke mos i lejuar
të largohen nga vendi. Sigurisht, kujtojmë që njëra nga gazetarët edhe është, është shtatzën, dhe ky gest i bërë nga një grua tjetër është me të vërtet i gërditshëm, i pa precedent, dhe ja, shikoni se si mbahen peng, nuk i lirohen derisa ato me kinse, me gjasme, duhet t'i fshin pamjet. Por, sigurisht, gazetarët janë drejtuar për në polici e qendrën klinike universitare të Kosovës pas incidentit, pas rastit. Më intereson gjërimet, kush i ka bo këtë tjetër personi i katërt? Është kameramani? Është kameramani i portalit? Po, ajo nuk ka qenë vetëdijshme që kameramani është duke gjiruar dhe sigurisht, ja shifni, ende vazhdan. E, çfarë reagim? Burë e grua të frustruar. Gazetarja Lindita Berisha është gjithashtu shtatzën dhe ka kërkuar ndihmë edhe në ginekologji. Kjo është me të vërtetë është diçka e jashtë normalës. Shife. Më ke edhe gjendje nuk duket se kanë rregull. Sot me gjasme do të kuptojmë. Po, atë gjëja vetë kish reagu në fakt. Edhe po lexoj këto, nëse okay. Nuk prish punë. Po, po. Dhe fandir që janë kaqë të shpejt paktën. Sulm fizik ndaj gazetarëve të lajmi net. Gazetarët e lajmit net, Fjolla Hyseni dhe Lindita Berisha janë sulmuar sot fizikisht nga një çift në rrugën Sej të kryeqytetit. Në disa pamje shqetësuese të publikuara nga mediumi shihet se ai një grua dhe një burr i sulmojnë gazetarët dhe tentojnë që t'i andalojnë gjitimet. Krejt kjo si pas mediumit pasi që taksin e të cilën ndodheshin gazetarët u a kishte bllokuar rrugën atyre. Dhe të njëjtit kishin filluar që ta sulmonin fizikisht taksistin. Për Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës, sulmi fizik ndaj gazetarëve Hyseni dhe Berisha është tej shqetësuese, i papranueshëm dhe kërcënim serioz për sigurinë e gazetarëve. Gazetarët dhe mediumi tashmë kanë paraqitur rastin në policinë e Kosovës dhe AKG-ja e fton policinë dhe prokurorinë që të ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme në mënyrë urgjente për të adresuar sulmin që ka ndodhur. Kështu ka reaguar Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës. Ku guxon ke privacin tëve majnë? Ha? Ku guxon? Këtë di se... Jo e unë kesh në gjirë mra në avi shkura në një vani pisko. Jo, jam këtë sistem në telefon. Kejt kam ju. E shënë që reagi nuk ka pas ndaj kamerman, ka pas reagi vetë ndaj vajzave. Pra nuk është e di që e të gjiru. Jo, nuk është duke e di që është e gjiru, por... Ama kjo doket shumë e frustrume. Por, ja, leta shojmë... Edhe ftyrën e sajt, fakt, leta dim se kush është. Ti zguzën një sanë, ti shka shka që më që të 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 me gazetarët, sepse në këto raste jemi të gjithë bashkë dhe nuk duhet lejëm asësi sulmet ndaj gazetarëve. Për informacione më të shumë ta? Po. Dhe ta din që në Gazetën 10 janë të gjitha këto, që neve që komentojmë këto edhe jene në Gazetën 10. Wow, rrjeti me qarkullim bagi. Faleminderit Bujar për informacionin edhe sigurisht neve e komentuam, por që do ndalojmë për disa momente edhe të horoskopi. Po. Po kalujem pak drejt përgjigjes. Hajde çojmë çapun. Çka po na sjell? Bujari çe horoskop? Është bujari është dash? Jo, nuk është. Akrep. E disha që diçka e detit, dashi i detit. Elefant që është në tokë. Apo. Vaj deri. Okej, se shenjat e ujit janë çështot.